Unë kam bo skema 100 herë, por jam burgë, ka të burgë, ma mashtrime. Po thrajt e çik, s'do njeri, ke bi. Ha, nëse fol. Shqyr që kanë dalë shëndosh e mirë i herë. Bëhet qefi shumë, kur ke dalë po bën shumë. Unë kam e muaj e gjysmë, me thonë drejt. Aha, okej. Po ti kur do të tha? Ja i orë po bëj. O, cio, ku je? O, kardari TikTokut. O, zemër Luani TikTokut. O grec. Po je cio. Pas as ke fol hiç me ta, qysh kur ka dalë Ka për burg. fole për ditë, po bëj shaka, Po, po se se ngacmoj njerëz dhe pyesin, a flet me Gresën, a flet, po s'kemi në gjë, ne ato e pyesin kot a flet, a flet. O, Greta, ti, pa u pajtu me atë deluxe shokun, s'flas më me gojë, ti e di. O Rox, ale, Ku je, ku je? a jeni zanë ju dy o Greca? Me kë? Me deluxe. Jo, mër burr. Po jo, më kam pas jatër mbetje, po pa ish. Po jo, are çatër media po i bën, ai se ka qef do audiencë, do show. Pa i duket si ti budale më burr kështu ju. Nuk duket ajo xio, ashtu është ai, s'duket hiç. Po pse ça audiencë do ai? Po ka qef e do me dalë për televizore. Vete ai, edhe po të thyj gishtin e këmbës, thotë shkova te spitali, s'ma hapën derën, në këtë e çon te fiksi te stopi. Është budalla o xio, është gjysmak mër burr. Është me të meta mendore, ka kriza. Po s'duket kështu. Kështu i keq. Ça thua re? Dall, ka ai me pas shpirtin dorë të qi rob të vret. Po s'ka ça të bëj shkreti. Jo, ai s'ka na i shkret. Për zotin me të pas kështu do ti. Të qi rob të vret. Ai të jetë për audiencë për show o xio, ça s'bën? Po s'ka faj, tamam, fiks ka vajtë atje në Turqi, o xio, o xio, po ai është rrit atje, burr, se ka shku, ka, ça janë këto, ka shku, ka bë shkolla për hoxha, ne karin pi dhe e di se flet me zotin, me njerëzit, shu, kot, kot, gjë, ça kari thot. Si me zotin? Po kshu e di e gjas me ka lidhje shpirtërore me zotin, mjek, bën kot, kot, gjë, ça bën, burr, se ke pa tjerë bë si hoxhë, si prift tjerë. Me Julin kujdes po për Deluxin. Mirë vllai, mirë. Edhe me Julin kujdes. Pas ke hap sherrë shumë o Grecër, të Po e hapa zi ose e hapa zi ose na e bën për borxh tash i del Juli të bën se kur s'mjef se kur e fuste Fiber Juli që e fushim live ne, na çonte live-in e 100 herë se fusim del e bën si shkath, nuk e njohun kush është ky. Pastaj shkon e Cili Jul, a? Jul Deda. Ah, Juli që ka pasar në TikTok. Atje në Fiber. Jo më në TikTok para 3 vjetëve. Edhe TikTok, po ka qenë Po pra nuk jam unë këta TikToksat e këta TikToksat se harron Juli, Juli tjetë për Julin, rob shtëpie që sot futet, po s'ja vari njerëzit e kështu thonë ta TikToksat. Ma gjej një personazh që s'do me fut në TikTok. Po çka ka bë? Çka ka? Nuk e ka fajin po, Juli, fajin e kanë ata që i çojnë material Luli. Po pse ere Juli se di Juli kush jam unë që bëka TikToksi, TikToksi? Me ata material. Po ty ka fol, a? Të. Tashi ka fol Juli vetëm merr stresin tjetrin, tjetrin telefon ama thot, thuj anë këtë s'kam gjë, i kërkoj un falje, po unë se di ma kalo. Çfarë më kalo? Pse mos më shaje, mos më nxjerri, pse po unë ça jam rrot kari me më nxjerrin nëpër emisione, unë jam dakord, më nxjerr ti, shkon polici pyet ero vllai, është dënu ky, edhe unë kam i video se kur ja jap kari në gojë atij. Çfarë do të thotë, do nxjerrë te fiksi. Jo, jo, mos fol çashtu. Po si jo, për kokë familjes, më fol drejt ngel hatri. Tashi kur shkon në një emision bën denoncim. Emis... Çfarë denoncimi, jo, bre, çfarë pse dikën? Okej, ka shku ky Deluxi, ka denoncu për mu te fiksi, ka kërcënu, ka ardhë me arme, leshi, preshi, vjen në shtëpi e njërën tjetrën. Jam shumë dakord. Tashi, unë për këtë çështje më ka thirrë policia për gjitha, janë mbyllë si çështje. Tashi, i teket trapi Julit pse kam unë dy muaj që shaj jetën është qef, shaj stopin, shaj piranjat, shaj fiks farës janë emisione gjobvënëse, janë për m'ju qi gratë, Edhe tashi ça bëjnë këta më janë vënë mu piranjat i kishin shku Deluxit shkoi Grecës shkoi Grecës stopi po ashtu fiksi po ashtu se s'del njeri me ju dal kundra i dal unë tashi ngjo Juli ok kam shku unë si Alex po jap denoncim për Grecën ti shko pyeti ere vlla polici si është puna se edhe unë nesër mund të them Greca ka qi plakun mu do shkosh nxjerrësh atje ti Ti ike pyetje herë. Tashi kjo si çështje është myll, i teket kari Julit me nxjerr emision se do audiencë. Pse dio? A duhet me pyet me rregullore? Po vlla, shko pyet, a është marr masa për këtë lloj personi? Si çeka kjo edhe unë du të shkoj tash te fiks fare, t'i them Deluxi më ka kërku me dhën karin goj bashkë me Julin. Ça të bëj unë tash? Ta, ta nxjerrin emisioni? Ti shko pyeti herë vlla, pastaj hajde thuj. Në na nxirr këtë kështu ne. Jo, po, s'kam gjë unë me atë, më shofin familjarët, po dhe mu më shofin familjarët. Se s'më shofin. Nuk jam unë TikTok, ti si je TikTok, vllai, dakord, po kur vjen Fiber ti, qaja, Jo, ama. më rob shtëpie për TikTok se është ai ndër të parët, po krejt çto të famshmit që janë fut në fillim në TikTok, nuk kanë pas as sukses, se s'kan ditë as mu marrë me publikun, ato dinë mu marrë me video me qështu. Po Se këtë ju kanë duk, ju ka duk krejt dhe vet jam mbret. Po, Bravo, po, se kështu bëni dhe Fiber. Fiber. Punë vet. Pa Bravo. e le kush, po ja shit motrën më qifsha rop në pjellë, se një e dy TikToku, TikToku, TikToku. Pa Po e duhet le me na më ulë qifsha gjithë, rop as- në pjellë. Po TikToku, a, a që ajo si, ju thoni lyps, lyps si shkruni, lyps, lyps, lypsi ti herë ja është i majnë e karit, se e kam mojt me takatin tem në fillim, edhe s'ja u harroj as njerëzve, po një herë me takatin tem rop. O ju qifsha rop, o Gjakmon, Gjakmon Kara, se më të shi rop unë brim pjellit, se kanë ardhë kret, te i pare, te i funit, e s'kanë bo ven, e kanë ikë si majmuna. E mrapa ndalin të fol, e të sha, e të Te pra po them se Po këtyre ja qifsha rop për TikTokun, na rrofshi birën e karit. Po zio, dun me na ul në këta të gjithë, e kupton me na ul reputacionin Por- se i kena i kena marr para me na qujt lypsa, hala ore dakord se ca njerëz e kanë pru punën me dal aty, po jo të gjithë. A kupton? Lypsa, kush nga këta që thot lypsa në TikTok, me u fut në TikTok, me i gjujt Aleksi 1000 euro nuk rrin në TikTok, unë të fal jetën. Kush nuk rrin nga këta? O qa thu, o zemër, po par zotën, me o zemër, por zotën, lej shto si që ashojnë e ofendojnë, o krejc, këto janë myshi rop. Shto si shajnë e ofendojnë, kurse shto që janë kanë vipa ne i kena ditë, i kena pa boll mirë. Po E kanë provu historinë, e kanë provu historinë në fillim me TikTokut e pa, deri kur u qu Albano Botko, edhe tha, Ore, tha, qa keni erë, tha, se s'na, nuk na suportoni ne figurave të televizionit, filloi t'i kërku publikut, Po. kam pa e ma kam pa. mashtrus. Ta hangsha atë motrën më pjellë, po s'dita që sh- me ta mashtru motrën, me ta qinë herën e motrën ty. Uh! Rop jam si temi, Po, kur Dio. shije. To sa sa më shumë të shash, aq më shumë shajnë, por se të janë, apo do duhet ta carojnë. Pret një grecën. Po, para, po. Para. Pret Jo, jo, një e, grecën. vdek familja jo, mos pyes, o zio, dalë se mendoj se më ke qimu o koqe. Jo, ej, jo, vdekshi rob nuk e ka për muar. Do me thënë, pyes një gre... O zio, i Po, qive pret rob. një grecën, zi u bajka radha, rop të Po, shpisë pra, të ne. Na qive Na me në rrëndit, pra. Na qive Ja, me ka nanën. si e qimja këtu o vlla. Ti Është Ore, grecën. me grecën, o shik, me O grecën. Greta, o Greta. O, jo, jo, o, o shik, me grecën. Sa ka hapur me kë? A në gjona. Kena dal, qështu na për Ballkan tu si edhe normal që ishte në historie. Më në hotel ku ishte në Po, i mate Greca ke shtëpia. po, po, me I ka radhë. aty ke dhoma. Rini të O dhomë. Zio, shi qa thot njoni? Alex Visha thot, jam një skifte nga Vlora, thot jetoj në Itali, kam shumë respekt për ty, jepa blok, respekt e thot. Më rëp Po shtëpi, ju ja, i ka zoti lesa- për punën që bëni. Komente pozitive më rëp shtëpi, pa. I ke më marrë me këta që shajnë, vaj lesh, dhe mu, o, o i ka shajt Greca këta, i fut edhe në dritare Greca këta që shajnë. Se ky është, ky është koqe fare, ky, ky, shajt e ti thotë, e, atë qifsha, hajde në dritare, hajde. Po- Ky do dhe të shajt edhe kështu, a kupton, ky është budalla fare, Po, o budalla. vlla, apo të shanë e tjetrit, vije vlla të shaj me fytyrë se unë se kuptoj Po dot. të kre. Pa i Ore, po unë se kuptoj dot mor burr me Digja unë. Ti i fut edhe dritare, ju jep Po edhe plak, fat, po i she fut iko, edhe po fat, jena, i follow. po jena të mirë, jena të keq, unë se kuptoj dot si mund të vi rob me të sha pa lidhje, qifsha, rob, qifsha. Unë me fytyrë këtu Po, me të kre. emër, me emër, me mbiemër, hajde vlla më rrif, më shaj. Po për çfarë shan këtu? Ti më shan një herë, unë çaj 10 herë. Unë s'njoh ti Ja, më po. njeh, e rrim mbrapa telefonit, mu lon kokën me batanije, pthu mu do të qi robt. E pjedhi modrë. E kam bo trend e burr, vaj lesh, është bo trend tash. Çfarë gjende për koment? Çfarë i bën? O tan Messi. O tritol. O Greca, e morë Rolls Royce-in disa nete mrena ti më. Ku mrena? Mrena pra ishte në burg edhe kishte edhe jam menaxheri, çka kishte në Instagram. Di gjë unë çfarë bëjnë nëpër Instagram tim Mirë, valla. o, pa. Në burgu jam. Na burgu ke hy live dje. Po. Po, thu ti herë. Hapi herë të shohim. Po jo, orë burse se hap kamerën ose vinë të dhoma, kërkojnë për O telefon. Anton. T'rujt Zoti dhe ty o vëlla. Po qa veni e, po shkruje? E? Po shkruje, Ja, apo më kanë- 313. Më kanë çu Kosovë. Kosovë Lushnjës e? Kosovë, Kosovës. Kosovë Lushnjës, pa, jo Kosovë Kosovës, është shoku, se s'çon njëri Kosovë Kosovës. Por më kanë çu Kosovë, o kar, po rriti se s'ka telefona nëpër burgje në Shqipëri, o rrët kar, jam Kosovë. Ah, rova. U, po, po, po. Sa kohë njihni bashkë ju dy Grec? Kena ja dy vite. Jo dy vite, dy vite, gati dy e gjysë, tre kështu. Dy, po, dy vite e gjysë kështu. Quhet kjo 6 mujor si është e ikë në burg kur ishe ti s'ta hoqa follow në atëherë unë ty. 6 muaj. O, Gjio, qa boni ky më hoqi follow pislik, ore. Po kar, Unë burg, po ti je në burg unë të heq follow, po ç'a të shoh unë ty ti s'poston gjë je mrena. Kur dalësh të bëj prap. Kari, për ç'a duan ti? Unë shikoj ai. Me i zuti, kështu s'ke fillu shkollën e lartë, ti erdhe përfundove këtu. Kush të mori në qafë, kush ta futun TikTok i amo, të kam vlla, kush të tregoi? Kush ishte ai që të mori në qafë për plak? Bëj follow kozak, këto Sa horizon. të ke tjetër? Sa të ke tjetër s'ka për të bo hajr ai që të ka futur ty. O, Ti je në shkollë të lartë o vlla. O Kardar thotë se Kozaku, do ta ketë me mend besoj. O zio, O kos, qa bëne më Karder, o Gret, qa jena bëne? mbledh, jena O, mbledh kos, kaqë bërë- serioze bërë tani. Sheik, qa bëne? Po Bëre Kozak, follow. o vlla, hajde se ka lezet ma duhet një ri tash. Hajde bëjmë çik më vetë se ne u, u, u plagëm të bo më vetë Rëp të parë zion këtu e pash e bëna follow, prap ta kanë mylla. Aha. Jo, re, po po hy me këtë të vogël se ka qef Rizvanit këtë follow, do me hy live. Jo, Jo, ja kanë kozak, myll. ma kanë shejt. Prapë zio? Po mër, po s'kam net mër më live ish, i dit jam fut E më di se ata. të kam pa, e di se të bëj shaka se të kam pa. No, u E kam futa për lutë mor me zotin. rëp shpije, e kam marrë në privat, në vdekshin rëp tu i thënë, hajde Ora marr më shkruaj ktheu, Alfa, foto rë, pa man, foto, foto, Po, foto. burrë. Kur do Po, po. kthehesh pra, kur do kthehesh? kër? Ato Me shifte datë burrec. Ato Me shifte datë burrec. tetë. Ja ku i ke dy mesazhe që kush ka shkruajtur, kush ka shkruajtur. Respekt, o vlla. Ja ku e ke. Alfa dhe Po zio, Rodiani. mos zio se kam kam shkruajt dhe unë, re, o, kam kërku lek të re. Ta bleu pra zio golfin atëherë. Ah, te golfi e Ja koma filloi ti- ky, ka bleu golfin thot ky. Iku ka golfi do kozak. O zio, blej në gjë tash e burr. Në Ja ky tjetri, po pse t'ja thush ti se ja them vet unë, fillu ti ju të dy. o, o Sheiko, ke qenë mrena ti po O si amo zio këto gjona. S'është më jo. ai Alexi o Sheiko. Na mo pse është mo ai, ka ndryshuar i shkreti, no. O kalit, o kalit. Ja, ja, se e, i, Po ku e vret menjen Aleksi për njerëz të mirë, ka gjithmonë ai. Dikur rëp të vjen siklet zion në në motër, vjen të në sedër. Ta tregojnë si ta blite. Po ta vi. O kalit zio. Veç kozaku s'ja bleve që s'ja bleve i motorin. Më vdek familja, mu 20 ky, euro. Po dorë po le gjë do kozak, rëp shtëpi. më vdekshin rëp, mu ky, jo motor më ka ble, po në në motër. Zënë se më ka ble Ferrari. Po si kam kërku në herë, unë kam bë shaka, se t'ja kërkoj seriozisht ma kishte ble, më vdek familja. Po, Kam po, bë shakar. po, po, me shaka, Po me me shaka, rëp shi qiu, me shaka, po me shaka, me shaka, qiu gjithë fshatin e ma jepi herë thoshte, kush ja jepte 100, kush nuk ja jepte thoshte bëra Po, shaka. po. Ja ky o shoku, kush të futi ty në TikTok më Grecë, dha kush të morim qafë tje për shkollë të lartë. Po Grete, qa bëne me këto qirat, mos e pas e këtë accountin e ri, të bëna follow. Po se më mbyll live-i dje aty e burr. Kur po rrija me ju, kur po rrija me ju o koz, pse më mbyll live-i? Po vlla, qa bëne me qirat? er? Me kë, me shtëpiat? Po bro, se s'po punon. Po në datë një zemra, Po futi më punës. Sa ta marr llafin. në datë një. Po çuna, më gjoni pak, kam hapë edhe unë du me bo reklama kështu me lek. Si është kjo? orë? Si si është kjo? Reklama me lek, burr. Ne ke A do- pa qa reklama që kanë fillu të bëhen të zio standardi. Ashtu du me bo edhe unë si ti. Se bati tal kare. I bëjmë bashkë Po, në so, a o ke naj kontrat në ishe o kozak, thuju. Më rëp një 23 kontrata i kishe bë direktor. O ko, se për zogun, e, më ka ra As puna merresh në ti me ato punë. vlla. Qa zio është të për zogu të ty. Se ngjova, ja. O Siena! O Siena ka, kafe. A do ne Ai pe reklama o sheik qa Për ty reklama është që kishe falë, bë. zio, për ty është falë, rëp, se ti më ke Ha? qenë Bravo. Po, ato janë reklama dhe profesionale, ka lezet. Jo si ne që i bëjmë me zhurma kështu, jo si unë që i bëj ngjohen të autobuzat e. Sa, sa merr për i reklama shumë o kos? 500 rëp të kam lënë. Sa e pas ke 500. Prandaj s'punon ti Greca, prandaj s'po të merr njeri për Po shtëpi. Grecën, gjë vajnë tat, e kam Instagram, Instagramin me 540.000 njerëz, E pas ke Vërtet. ul koz, e pas ke ul. kam 600.000 follow në TikTok, E pas ke ul kozi, e pas ke ul dozën. Ç'është kjo 500 euro, 500 marrë. 500 euro vaj që 500 500 marrë me 30000 follow mër burr. Po po duhet me korr, s'ka problem, ha që të bëjmë sasi vaj. E, o gre, o, o zio, e maj men vdek familja i pata thoni e Kozakut, po ka para i viti. Ore, thash unë se më thanë janë dy biznese, thanë. Ore, na thika të Kozakut, tha, ke numër, tha, merre, tha, thuj, tha, për e dy reklama, tha, për dy biznese ka 500 euro. O Kozak, më rëp shpi pa shalla. O Kozak, i thash unë, kam njonin këtu, i thash unë do me bëja dy reklama, dy story, thash në Instagram, ka 500 euro. A ke 500? Jo, tha, nuk du me bo, tha. Nuk du me bo, tha, jo. Po, 1000 euro, o, vlla, nuk du me bo. Më rëp shpije, nuk du. Po, që ke budalla ti, thash unë. Atë ka, ku ti gjohë si ka pas punë, as do të me abo aty na, ku ti gjohë. Nuk du, Jo, tha, me jo, jo, doja me abo më burr aty në po nga që më kërkun ca gjëna, jo bëj kështu, jo bëj ashtu. O vlla, reklama bëhet si dum ne, jo si do pronari. Po po si do pronari nuk shkon në video virale. Është apo Po, vlla, s'është me- ashtu? Unë nesër kam katër, vlla, unë un postoj dy copë në ditë për momentin, që edhe njerëzit ta shohin reklamën, jo me postu 50 reklama bishe, ku s'ka rezultat. A kupton? Dy copë në ditë janë 30.000 euro në muaj. 30.000 euro në muaj bishe me reklama nuk janë pakër. Po sikur edhe 10.000 euro të marrësh, qyl janë ato, pse të flejmë gjumë? A kupton, duhet me punu më burr. Jo mor, s'janë qyrë se O zio, a do me me bashkëpunim. Mirë, mirë, me, jo, jo, me kuptimin zia që pse të Shoku, flej ta gjumë vëm një krevat. nga zio. Nuk janë qytë se e lodhi më ardhe këtu ku je sot. ere. A zio? Vallai, Bëjmë një bashkëpunim bashkë. O Kozak, ta e ta di merr që të dyve ne marrim 600 euro, lekë të fol 300 kotë shoku në para para shan rob të Po, shtëpisë thuj, për ditën o. ditës. po, po. Po thuj o Greca. Qa Alexi me i nxjerr se Reklamat më të shpif me bishe, unë nuk i shoh dot, është ai tipi të ulu me mut, o vllai, mos ja qiro. Lyet me Nutella, jo me mutë. Po qa qidhe ka, burr, thjesht ideja, burr, ap. O, o Sheiko, Okay. tregoj që ka ma vdek ro. Ata ka kopju ne që bëjmë fillim para 3 vitesh këtë muhabet kështu që bëjmë ja 3-4 video kështu të rrëzuet u bë. Po, po, pa i po ekstrem, ai ço, ai futet në varr brenda e qi motrën. S'po, Po s'janë reklama ato janë antigjenerime, o vllai. Unë un të asnjë biznes që ka shku ai nuk shkoj për kokë çuni. As as reklam me i bë për kokë denarës. Sa ta shoh që ka postuar Kanë vazhdu sinqerisht, tash o koz, krejt të bërë reklama. Ka më Po gjithë kanë në vazhdu TikTok, më, po gjunë o zio, janë të bë, jo, janë ca goca që i bëjnë reklama të bukura kështu me humor, ato kanë lezet o burr. Ajo, ajo goca më pëlqen, ajo që të bë me qesh. Po, bravo, vazhdo për, ja, për atë thash, bravo. Ajo e bën reklamat e bukura vllai. Asaj t'ja jap dorën unë. Me rëp shtëpie, asaj vllai i them të lumt, je Po goc. vlla, ajo punon, ajo punon me stafë, burr, nuk punon kështu kap telefonin. Po dhe unë me staf jam e grecër. Ajo Po stafi bë montazhin e A ka kameramanin. Ti nuk je, ti nuk je me staf, ti ke kameraman e shkon atje. Jo, kurse ajo- jo, bishe, këtë e thu ti, po unë jam me staf, o zemra vllai. Unë e kam, o vlla, ajo duhet me bë Po unë kështu, jap 100 euro për video më grecë, 10 video 1000 euro, ç'a thu ti? I jep ti vllai, E. po ti ke jep për kameramanin për këto, kurse ajo bën skenarin, merr aktor, pagun, për shembull, do bëj Po video. nuk kam nevojën për aktor, o grecë, se ajo nuk ka famën time, o zemra. vllai. Bravo, po këtë pra po them. Kurse ajo i merr ata që ta ndihmoj për videon, kurse unë s'kam nevojë me më ndihmu kush, unë i bëj vet. Po Kozak, edhe ai është i fortë në Kosovë, ai Exoni, Exoni, ai edhe ai është shumë djalë i mirë, ai bën shumë reklama Po, të bukura, ai, po, ai bët bukur. Është shumë, se me shumë, thënë bën kot, po, reklama ai bravo. pozitive shumë. O zio, rob të motra, unë kush është i sakt, po ai bë bën në- edhe në një humor kështu të bukura, po i bë të bukura reklama. Po ky ky e nga Po Lushnja, vaj, ky- unë tani i kam hudh në tokë gjithë këta që bëjnë reklama me kualitetin dhe me gjonat. Jo, e kam pat, kanë shku dhe viral, o koz. Me rëp shtëpia, ti, po e kam i vlla Alexi. Instagramin, me rëp shtëpia kam blinda në motor. Por zotën po. Po për kokë çunit i ke nga 250.000 mër, çdo video. Nuk janë shumë, se unë te videot e mia marr nga 1 milion mër burr, po. Va qa hedhë burr. Për reklama janë mirë. Tani 500 euro post në TikTok, post në Instagram, story, edhe kameramani 100 euro, i, i pagu më vllai, një është falas fare vlla. Sa ke pas marrë për histori në Instagram, o koza? 500 euro. E ke ul ti kozi betin. E kam ul betin bishe se du të bëj nga 50.000 euro në muj, pra ne e kam ul Vaj, betin. bëj, më mirë bëj 5 sa, po ti së rri korrekt, ti si bën dot, ti më bë 5 sakta ja merr në 1000 euro, po ti do t'i bësh O, mos Jo, ma vlla, jo. kushtoj. Kam i kam marr boll, kaq edhe 500 euro jam i kënaqur. O Greca, Se i më ke ty boj, marrë kërë. i ke, i ke Sa boj shtëpi, 500 o boj, koza? boj, 500. boj me bismillah TikTokun, boj Rob shtëpi, të o Greca. shtëpisë mi gjenja 20 reklama, o koz. Po s'bo ti rob me të dhënë dhe 20.000 euro s'bë reklam, veç po ja bënë në njonit për qef. Ti i dha njeri 20000 euro, nuk e bë, çaj 20000, 40000 nuk e bëri. Do e bënte me mu. Do e bënte me mu, do e bënte vetë, po i thash të vi dhe unë. Jo, unë thirra, rob. Tash ti do vish me mu, Po unë. mirë, okej, hajde. Po e bona, se ma bon në tavolinë. E di. Po I tha prapë njeri o koz. Ço i tha? I tha kështu 20 bidona ujë. A do tregoj si muhabet Zio pa përmend emër? O, tranquil. I tha njeri o kozak. O Zio tha. Po kishin bë muhabeto dhe i tha ky, a ishe do tha 20000 bidona ujë në qendër Tiranës, ishte koha vitit ri ku vitin gjithë njerëzit dhe kështu. A ishe do 20000 bidona tha ky, po normal që ishe se valla sa i koli ka, ka 25 bidona ujë. Veç shokët e mi tha me ardh tha me në 100 euro tha i ti marrojnë, jo me tjerë të kështu. Dalim të dy në qendër atje tha të i makinë si këto që shesin kështu, e shesim ujë për shembull, ujin në sheik. A kupton? A i shesim, a si shesim dot. Po i ke shit tha i ke 20000 euro plus veç kësaj. Po i, i I shet shet në shtëpi, i shet në shtëpi. 20000 mo. bidona o vlla, po vinë njerëzit koti marrin për qefe por 10 10. O zio, Se vi njerëzit, po të kozaku kur i bënte reklamat e makinave 100 euro, vinin rob, nuk e shiste makinën, veç i jepnin 100 euro me pa Po kozaku. shok, e jep 100 euro kot, e thoshë s'du ta shesin, thonë kam qenë unë aty. 100 euro Shumë me pa veta kanë kozaku, ardhur zio. shur. Me rau shtëpi, nuk du të se mos e nxirr zhitje thonë, e bojë kot tha, për respekt, e kam marrë me taku. Në rob shtëpi po, rob shumë veta ashtu vishin. Po kozaku i qitë e motrën, thonë, Kozaku. Ajo naftë e kozaku thonë do benzinë, i qitë e motrën. O bishe, lek bosh aty, unë ja ka qenë Greca vetër, Po, po. prezent. I modh është me rau shtëpi, s'ja kishte ide fare, po munonte i gathronte gjonat aty, e bonte lom shtetit, mbaroi në rregull vlla. Unë do e bëj, unë do e bëj kështu tash, po do do të bëj edhe çik famën audiencë, do ikin e për gjimnaze, do bëj foto ne, them filan gjimnaz sot na 500 lek. O Grece, hape këtë me qirate, burr, hape më, burr, pse fle gjumë, burr. Tamam, Da- boje, boje me, Da boje me një kështu vllai, burr. da dy. Erdha diti i granum, thash unë, ky do bëj namin, pritu në Gjermani Grecën. Po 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 do e bëj, do e bëj. Po çohu pra nga gjumi, si t'u çova dhe unë, dhe unë, i muj, dy muj pa reklama fare, o vllai. O Vishin çuna, tjerë. a po ma bëni mu një reklam, ka i reklam, të tre ju që jeni në Instagram? Por, Kam hap një kështu, një, një, një stan me, me dhi, me dhi tegra. me dhi, Çfarë do them, çfarë do themi ne, kjo dhia i qiro ka po hapi banjo, banjo, Dhi tegra, re. Çfarë do themi ne kjo dhia i qiro bën kaq shumë. Jo bën ja. Është kualiteti shumë i mirë. Ha barveni. Ha barveni. Edhe ky sheiku atëherë kur fillon për makinat, fillon të gjithë burr Greca, sheiku, Jo, jo, ujku, unë jo. shtiaku. Unë me ty. Fillove pata edhe ti ardhur. e qa jo jo, tu shit makina burr kot. Me ty pata ardhur, o budall. Bëj edhe në rrugë ti, fillove të bëj edhe nëpër rrugë burr. Ta rren mor Po burr. si sa rren se i ke makinat në Lushnjë që i ke pas nxjerr në shitje burr, se unë kam po, pas po, pa. ka pas O vlla, bërë po me unë dy rëndësi, makina kam nxjerr, dy makina të shokëve mor. Po mi më pak rëndësi ka, i nxjerrje. Kam bërë një reklamë Po makina. vlla, po po, jo. S'po them unë që Ju ja marketing prishni makinash ke njëri bë më tjetrin, vlla, vlla. si s'ke bë. Prit një sekond, më burr. Ju kur të bëni një biznes, njëri ta bëhet ndryshëm, tjetri ndryshëm, më burr. Po çfarë biznes? Unë s'kam biznes për momentin. Po, të bësh biznes, jo me bizneset, po të bësh biznes, për shembull ti me makina, Nesër i marr 20 makina o zio, më rëp shtëpi. ty tjetri, ky g, me bo lavazhe, ku di që unë, burr. Rëp Ju të shkoni, zio, e bëni unë një un gjë, punën shkoni më të të mirë gjithë që kam gjë. o zio që kam Po, 7 po. vjet që e bëj o zio, puna ime është reklama në Instagram vllai, a kupton? Me këtë punë kam 7 vjet që e bëj. Edhe për momentin jam mirë. Tani po pres o zio me rëp shtëpi, me bë një dy gjëra, dy punë të forta që për kokë familjes. Me i thënë njerëzve këtu s'do besojnë. A kupton, do Po pse thonë. tregon o kozak ti bëj surprizë. Jo, jo, nuk i tregoj, po do i bëj surprizë. Po Zios mund t'i them ose s'ka unë se Po tu janë private kur s'ke pse ja thu këtu ta marrë vesh gjithë janë 1000 Sa veta. them këtu jo, i kam një dy punë të forta që do i bëj tani. Për i muj, dy muj o Zio. Do zoti mall. Me ec. Edhe jam rregull, po nga reklamat o Zio kur nuk do heqi dorë o vllai se jam përzi me këtë mut internet, kam 7 vjet që e bëj këtë punë. Rop mos heq dorë kës. Pse Po pa kupton të pse ne na heq? fitim ne i gjo. U fitim si s'ka më Zio, fitim sa dush më burr. Fitimi është 100% o Zio. Fitimi 100% më vllai. Ma i në xhep. pi dhe mu ne i gjo më burë se... Po ti s'merresh më burr tani, pse Ore, tallesh tu më? me bërë, për qas mere, ma qoj kontakt e shife. Po ku a qa thu më Zio më nuk. Sheiku hapi garazh atëherë. Pse më dhe garazhin ti? Se larga burr fare le kur s'dita atje, pill burr. Garazhi Sheikut, Po, pik makinë më ene. Makina më përpara, ko qetë. Sa makina erdhën ti Sheik në total? 7 cop. Po jo, më rëfsh, 7 cop shita unë, po unë reklamova 67 makina, Ja, po. ja, se s'ke reklamu Dhe 67. kështu më po unë i kam aty në A arkiv. sa ai si kam zët shita. makina s'ke reklamu. O vlla, unë me Facebook, pa të reklamu një Maybach, më rëfsh një Maybach, që janë to, edhe pa ta hedhë Facebook, ishte hedhë, kur hodha post Instagram, ishte hedhë në Facebook. Ishte shku në Facebook 50.000 views, e pash unë tha burri uj hiqe, tha. Shije, tha se e ndrova me, pe, me penthouse, tha, për kokë familjes, me Facebook, e kupton ti. Edhe rralla këto gjona, po, po, po them, po e tregoj si historisë. E ndrova me penthouse, tha, hiqe Maybachun atje, tha. E fshiva unë Facebook, unë tash e kam heq këtu hodha në Instagram. Po e tha në Facebook, tha, nga Facebooku, tha, shkruajti tjetri. O, sh, o Sheik, po ti në i biznes në i gjë, s'ke për të bërë në i punë, vllai. Valla, unë do largohem nga rrjetet sociale, sa dal nga rresi i shtëpisë, sa të mbaroj punë. Ç'ne më u largu ti, jo. Po vlla, mu ma bllokun adresën e modhe, kjo është adresa Leo, sa kupton, edhe të do të heq. Pse ta se s'ka bllokun? bo- Ma bllokun se kërcënova italisht, tu këtu njoni tu bo shaka këtu, e kupton, me skema kështu, edhe ma bllokun me italisht, se nuk nuk lejohet me kërcënu në gjuhë tuaj se ta bllokojnë direkt. Edhe shi më blloku, tu s'kam hedh shumë video se do largohem. Zia, po me fut do fjalori, fjalori çamës shqipa, thu rri njëri shqiptar live më. Njëri live mos e mbyllet direkt. mu. Sa thu shqip zharo, ba. Po kanë edhe kanë me futë, pse ç'a do ti s'kam bërë të E, kur futë? ta fusi, i ka i koha TikTokut. Rob koha TikTokut nuk ki kurrë grecë, rob, ta kesh ka unë kë. Ja, po e shohim këto kone. O bishe, po A e çfarë ka ka ra kohë? Grec? Jo të Po, ka po, ra këta s'kuptojnë audienca bishe ty për shembull ose në Po tjetrin. vlla, jo për audiencë, po flas për lekun se audiencë ka Lek me rob, shi, shive sa lek ka marrë unë sot. Shive nga ora 12, 2 orë live, 170k. Hy shife. Por jam Për ditë i marr nga 150k, Po nuk me është rob më shtëpi. vlla, ashtu si ka qenë, burre. Po më vdek familja si ashtu. Po, është. po, po është mo leku sheshi, do Jo, jo, Po me e, rob po, shtëpi Aleksi, leku sheshi a- është o, vlla, varë, për mua Shqipëri- s'ka ra, për mua është Shqipëri- ngrejt, më vdek familja. E, është në Shqipëri Aleksi aktivizon njerëzit, mos të shu kotësh. Ja, me rob. Unë s'po flas për Aleksin fare, Jo, vlla, jo. se përfshiva Ky Aleksin. aktivizon gjithë njerëzit në Shqipëri e vllai. Kur ka giftera se vijnë për me gjujtën atë zion, na shohin e na gjujnë ai gjë mujnë, ai gjë ty e njërën tjetërën. Ja 10 fish tash e di si është. Kozi Hyn dark- e meritos supporta, E respekt. di si është tash. Hyn dark live, ti po kapet ti ose unë ai peshk, të vit na gjujnë njëri, i thonë Po mohabeti. shite ka për peshk, o vlla, mu sa më gjujtën 170k tani isha live. Vazhdoj gojore 10, Greca, Greca tash do vazhdoj me llap na motra jote, llap e llap e Po llap. kapën e peshk thot ky, si u bodhër, çe është ai me grep dore. Po Po, shtu po, është plak. Po shtu është. Jo, jo, bishe, mu më gjujnë shok, nuk Respektojnë më gjujnë objektin, peshk, quhet po bishe. peshk, po. Peshit pa leku, se di kush i ka. Mu më gjujnë shokët e mi, o vlla, njerëz që më njohin. o. Njerëz që flas me ta në private kështu, nuk më gjujnë njerëz. O si jena, o si jena kofi, fol rob shtëpia, kam drejt. Rakilja, ko s'ka lek, o si jena rob të motra, ju shive top listën time, jam i treti në gjithë këtë qa është ajo, rank list. Jo na njësh. O Zio, si menon ti Zio se s'ke qenë shumë aktiv, ai bashkohesh me menimin tim. Ra shumë TikTok. Ha? Më rob shtëpia. Për zotin thuj të vërtetën, ngel ladri po bë. Ora TikToku ka ra, më rob shi, unë jam bo më i fortë vllai, tek familja. Unë s'kam pas marrë 150k, 100k mund të merresha, 70, 80. Tani marr nga 100, 200, po të të hydhet ditën marr 300, 400 ditë o vlla. Si ka ra. Tani, normal o burr se Po dalin më Zio gjujnë për herë të ri burr, lloj lloj njerëzish. Pastaj Zio burr me bë lojëra. Edhe tani rob te motra në sekond me atë adresë s'ka 5 minuta i shirë rap në tillë. Të, të po them se kur hy Aleksi për shembull me lujt i aktivizon. Ty, mu, gjithë njerëzit që do vinë do gjujnë gift. E dikush e gjun Aleksit, vjen gjun dhe te mu, vjen gjun dhe te ty, vjen gjun dhe te Sheiku, a kupton? Po normale, normale. Dhe ky ka shumë njerëz, por ka shumë shok, një fqia rob gjithë biliarderët e Europës, botës. Gjithë borxhin e deri në fyt, o Grejc. O nuk po them borxhe pa borxhe, po. O qen! Çuna, po qajmi çik hallë se na ka ra, na ka ra bizneset. Një rob të ka ra Qe, ty na është kanë i këtu, unë jam tull nënë e motër. Unë lëm o zot të rroj, rob. Të këtë rri kështu dhe një ca kohë. Kozaku është i lashtë Kozaku, dhe Kozaku tha, edhe kur shkoj 70 vjeç thash do largohem tha me bastun tha do rri. O Sheik, o Kozak, përgjigju direkt. Me u zgju nesër është mbyll TikToku, çfarë do kishit bë? Çfarë do kisha bë? Kam 500 Unë do vras vetën valla. Në mbyll TikToku, ka mënyra sa dush, me aq njerëz sa kam njohur. Po, Kozaku ka Instagramin, ok, se ka pas bërë intervistë me kombëtarë, shumë pas do bëj reklamë. O vlla, ne po flasim për lekë të Instagramin. Ti Instagrami si ka lekë të TikTokut, si ka bëj Kazaku lekë Instagram. Me rap shpie ka lekë Instagrami nënë motrë me të mytë. Po, ja, po jo si TikToku. Rap ma shumë se TikToku. Po jo, se shumë s'rrije ishte. Po vaj, nëpër botë nuk të pyet njeri si e ke TikTokun, rap si e ke po, Instagramin po, po, po them Shqipëri mor Kozo. Po vaj, flasim universale, edhe në Shqipëri, nis, nis, mu mos më ka kërku njeri reklama ndonjëherë në TikTok, vllai, gjithë këto vite që kam bërë. Instagramin e kanë bërë sport apo këtë për shtëpi. Themi atë që është. Ore po them gjë tjetër o budall, nuk ka Instagrami lek më shumë se TikTok, ose të kishte ky s'është budall që rri këtu. Po vlla im, ky ka lekë me lojra o zemra vlla, TikTok është Instagrami po, ka lekë është seriozitet, është tjetër nivel Instagrami me me TikTokun. TikToku nuk ka seriozitetin e Instagramit, o vllai. Një vllai tat, është tjetër gjë. Unë unë me rob shpie, po ta dikur që i bëja ysmet Instagramit, kishte raste shkote 25 muaj, 30. Para shumë vitesh flas, po, valla. Po çe, qit muaj. Qit muaj si vjen jam aktiv. Për Europë ka do. Qit muaj po. Më patën dalë dhe punë edhe për fëmijët e shkolla e dokumenta. Po ç'a bëhet tani në Dubai më nxim? A shif në është javë, nështë jam ka Alia si. Mas po ke me ardhur këtu. Me Lambo do jesh. A do ma lesh Lambo në burr kur të vish? Po merë më koza kur dush. Ma le javë, më ta ma javë, më amonër. Po kur dush, më veç mos mi gjuj me shkel, më. Kozaku me Lambo. E, ka le, pa lënë të forta, s'ke ma lanë Dubai, kë kur, kur shkon Dubai. Pa të Ferrari. Doli vetë, bura. I madhi e mërë shpije. Dubai është veni bukur, e bura. Dubai do lekë, bur, do... A edhe berzit është atje, bur, kozak, se do bësh luksa, do bësh mërzbajate. Po bishe, ta keni nga mu këtë, nuk ka si Shqipëria. E kapa, e kapa 200 euro në Zio, doli njëri këtu, thotë, e merr njëri për sipër e reklamë për 200 euro. Kontakt në DM, vlla. Kontakto DM. O, si që, që adresë paska ky ropt. Re, respekt, vlla. Respekt. Që adresë është hapin, më vlla, që gjujnë, po, po, po. Hej, hajde këne vlla 150. Prishe biznesi. Po krece, ne e vllai tatë për 150 për çfarë merret e 200. Skozi s'na bëni një reklam në kohë, një kena shkru, po si kam pa zemra mesazhet. Po do bëj turne vlla, ik në Itali për shembull, do ik në Milano, kontaktoni bizneset shqiptare që duan reklam. Vup 10 biznese në Itali, 10 atje. Më rob shtëpie, o Grece. O Grec. Ja. A Gjonere. Tregoj çik, a kena po, a kena bo reklam sufllaqe në Greqi me rob shtëpie, kena Po, bo ke- 800 euro burrit tuaj. Po, po. Për kokë familje, si kena në Greqi, në Greqi kena bo reklam sufllaqe, O kena bo sheiko, 400 gjoj sekond, 400 gjë. O 800 gjë, euro. gjë tash, atëherë kena pas iknë, s'kena sha kështu kot kot. Po tash kur më thotë ndonjëri mu do vish për reklam t'ja 500 euro, të më kyçin me në garazhën e të na rrafin ikër e rrot kari. Me rob shtëpie me noni herë. Për ne po të them mos u shaj se dhe je gjithë ditën. Nuk ikin në për Europën, nuk ikin në për Europë se do bodyguarda me vete do kështu kurse këtu në Shqipëri. Marrin për reklamë të japin tajak, për shia motrë, valla, me të rraf. Imagjino me thonë një Po mos mjek. duhet me ra tjerëve Ti në si qafë, budallare. O vllai, po si re kujt në qafë nuk të Mirë, rreth Kozak, mirë, mirë. Se si kemi, Po, po. se si jemi sha në fakt me në Po njëri. jo më bishëm, kush më ka sha, e kam sha, vllai. Po por, po, po, hajde meru tash. Po mi ma shu vari karin, push ka top ju po, Leja, s'ka gjë. hajde sqaroja atit atje ke garazhi. Po po, ma zemra po, po Jo, do ke sha kalës. ti i pari, atë kam sha unë i pari. Ta tipa që kanë dalë nga garazhi ja kanë shirë mu në pidhë rëp, me gjithë garazh. Ata të morin sa të lidhi lidhi Ka koment, Okej, okay, okej, dorë garazh okej. ato. Okej. Ka pidhë motra me të marrë në Shkruaj në punë Instagram tash. o gift card. O bishe, po O, po o si kozak, repi- hajde sqaroja ti ti. e, Po, Kush s'ka shajt, jo po të kam shajt Po unë i mi mos pari, ka jo të gjë shajt i ashtu. pari. Okej, mos zemra vajt, nuk ka problem. Ai Trafin le- o vllai, trafin, merë që mos bëjmë Po kot nga trafin sterra. o vllai, trafin, po nuk trafin kot, po se krujt e bythën me Imi, miletin. jo, kot, stref njeri. Po si e një Tash Ah, i po ko e shajtë ka rëp ti e bishe, jo trafin, po nënë motrë të Tash shinë i ko në ti bythë. me vërtetën kam gjoj, fol fol na ke ça kari, ti thum gjo mua është mirë kështu, po ça ngjoj ty e kar ti, kërko mu tash 100 herë 200 herë. Të kisha ngju ty unë të kërkoj edhe unë 100 herë 200 herë. Po na le kar. Po mirë, kar, ik me ne, mbyllëm ne garazh. pra. Pidh motrës se Sqarova, më mirë burrë, mbyllëm garazh sa të rrit kërkoj 100 euro 200 euro. Po vaj, po ka huba mirë kërkoj 100 euro sa të E mbyllëm ne mirë, garazh. rri aty ti, rri aty ti, pi qumësh e na, na jep me ne. Po s'bo më sheiku, sheiku u dojqe burr. Si si përfundoi kështu kjo kozë sheiku? Vllai, në vërtet? fillimi ishte mirë me reklama, me gjëna, po tani u dojqe burr. O kozak, Kush fole si përfundoi kështu thot ky ti ti ka hap na ke ça se tu më të shi ti ka hap Greca që ra dole aty këtu në universiteti do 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 shes shtëpia po ike pra boje boje një herë hapi pesë një shtëpi jo hapi po një shtëpi e shitët 5 jepet me ditë qera. kam, 5 ditë kam që kam hap faqen, e ta çoj 10 k herë. Po ik më vllai im puno o shoku unë të kam thonë 100 herë ti futesh tu O, shajt njëri me rob, o, rob ku ti ke, hajde futu këtu, hajde. Ik ore vlla puno, o shoku, ik puno, shit, jep shtëpia me qerat, kam thonë 100 herë. Kur i futesh i punë, vlla, e lej punë tjetër, por se s'merr do me 100 punë, o shoku. Është Po o të vllai, shaj, tani thjesht, gjo, shaj, gjo vllajin ta. po, po, Merresh me po. shtëpia me qira, i herë Greca duhet nuk duhet merret fare as me sha, as me hy, live me pra, po i hy, them, po unë, duhet po, me po, qenë po, serioz, po, o po, bishë, po, se jam puna, kupton, jam familjare, gjona njerëzit e burshojnë, u bu bu, pale si i dukemi në TikTokut, o shoku. A kupton, edhe për mu. E di vetëm po E çfarë. di si thajnë rob të vlla, kur nuk na njohin, o, kisha mendim ndryshe, menoja se e kështu, menon se pale çaj duk na vlla, nga që shajme, bojme. A kupton, i Si duk kanibale. më rob shtëpi, o vlla, e disa njerëz më thojnë. Ka menu ndryshe për ty. S'kan dhe faje se i kemi shirë rob ç'a s'kena bë këtu, kena Marrin shajtë. seriozisht o kozak, më rob shtëpisë, marrin seriozisht. Duhet të jesh serioz o Gre, se më rob shtëpi ka bë lek ai afrimi, më. Ja ka qi rob ai me dokument. Afrimi është burr zot një o vlla, më rob shtëpisë, ja ka qi motrën lek. Nënë e motër as nuk njihet Po, se po, ka po, po. afrimi famën e Grecës ose njihet më shumë se Greca. Po çfarë thua vlla? A jo për? Ai ke gjunë herë tu shajt atë. O bishe, Hajde, po po ne, more vlla, do të gabimi jonë është që ne gabimi jonë o kozak është që ne shohim na shkojnë syt ke komentet negative, edhe nuk lexojmë ato pozitive, të kupton? Edhe këto pozitive që këtu na shajnë dhe ato stop. Byse do E komenti. mira të mirave është kështu, për shembull, kur shan është t'ju qish gratë në pjellë, t'ju qish motrat, ç'a të kem. E mira të mirat. Po ç'a na shaj thot, pse nëse jena kara, vjen e një thot, o çuna si ka lut nëse themi të qifsha rob. Ai vjen thot ju qifsha rob, unë ç'a ti them, respekt, ti tash iku. Jo, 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 vlla, po s'po them, eliminon mos- o Grecë, burri fut bllokë, As mos e shaj fare, mos i kthejmë më I përgjigje. fut blocker po vari kare, se i Po, çon por tamam pas më ta çon. vetë ato na shtajnë ne të rrim qimne në për live, qia modën. Ti ti tani shyqyr që u shnoshe, u shnoshe çik do të psohesh ti tu qi. Drori Rrobën e nuk sha, motrës, bishe pe, prandaj e kanë marrë te raket. Big Brother. Rëpt është e vërtetë Dagu, vetëm se nuk shan Flori. O kozak. Edhe jo, po Flori dhe Flori ka shajt, mos i s'ka Kështu shajt. atë do thosha, kështu ka pas bërë gjithë, pse s'ka shanë e story. Po, si E la Flori, o Greca, e la, sha. E la, Sha pra, po edhe Greca, unë të shaj sa stopon. të shaj do i lej. O vlla im, Po ajo pra, po duhet në qoftë se do të merresh me këto gjëra, duhet me e lon. U fut më live Flori. Një herë u fut që sqaroj për punën e O garazhit. vllai, faleminderit ti që gjujte makinën e Aleksit se nuk është tu, se shef makinën. Të rujt O Zoti. Grece, Grazie mille, grazie mille. o Grec. Ha. Merrem privat mu kur dalësh nga live. Mhm. Jo mër ti, Edhe pa, ta jo, tregoj po, unë skemën e bishës si t'ja qish motrën, vetëm unë e di atë formulën. Ma thuj dhe mua kozak. Jo, jo, t'ja them Grecës. Në qoftë se ty Ma thuj mua valla për më nuk lek të funksionon ajo, më vdek familja, Po koz. kam bërë ç'a dush ti vëlla. Po do të marr. Po merrem do të, po mos e tregoj njeriu. Me rob shtëpie jo. Do do të them privat sa dalim Vetëm nga ku, o Grece? Merrem, po nuk të heci ajo, me rëp shtëpie për kokë familjes të kam borxh me jetë. Rop në në motër, Okej, dy lule o Ma çuna, rop shtëpie po me eci do t'ja përqindje. Nuk dua si gjë, rëp, as Mirë, do të bëj muj për muj dhurat për de, për më denaron edhe Ore, as si gjë, o zemra vllai. Dy lule o çuna, edhe një lule tjetër. Mytja o o rop në në motër, mytja. Po nuk po nuk e bone o Grece, po nuk ja shive motrën pill, ke me më shtyn fytyrë. Se unë nuk e kam, nuk, a kupton, unë nuk më prish punë, unë, unë prandaj kam për ta dhënë. Okej, a kupton? Se po të më prishje punë, s'ta jepsha. okej. Po është, më vdekshin rëp të Grece, do duket Rop në në motër. Respekte. Po ka lek o zemra vllai. O vlla, njerëz, ti ti ishim ne në Amerikë o Grece me me këto njerëzit që na njohin, se ne na njohin gjithë Shqipëria. Me rëpshi, a di sa lek bora. Po çfarë thu je? Ka thënë Kozak? Je më i famshëm. U qa Ti ka je lo më vdek influencer në familja. Amerikë. Je më i Rop në famshëm në në botë motër, o qa ka Kozak. lo o Kozak, ri herë o Kozak, super plasën shifa tuare. Po më Ri herë burr mos ti po për një valla. ne na gjujtën miliona as bëm gjë më. burr. Ja nonën mbyll, po mirë valla, si ka pa në herë, valla, u kisha shumë pa pa u lidh zhiva, pa shku kënea në herë. Po bra, ke marru punë ti. Po s'ka- pa mirë valla, u ky jam më burr, tash unë O Kozak. unë do e lë rrjetet sociale o Kozak, unë të mbaroj arrest e shtëpisë se unë nga halli po rrihet. Në eksperiencë, në eksperiencë jote, si ka mundësi që shumë personazhe në TikTok kanë marru punë? Po marrojnë o vllai se duhet të rish vetvetja. Për shembull Diamanti, Timi, ku di gjë unë që kanë marru punë fare, që Po kanë vllai, shkuar po po pra, duhet të mbash një qëndrim o shoku, do të më nejt. Unë për shembull kam qenë i soj jam, si me lek, si pa lek, po po, po i njëjti Ti Kozak. ke qanë me LSI, no koz? Me LSI, po thashin e bëmë pastaj. Jo me LSI po. Po vllai, po duhet të jesh por tani, E ke majt mirë me gjithë ti, o koz. po rop mirë me krejt në në motë. As Po pra, një se me kam LSI. sha, as një se kam. Me zion sa vite kam që njifem, a jam zi ndonjëherë? Ku? Ja ku e ke. Kurr, më rëp shpije. Sa vite ka? Me krejt mund t'jetë mërzit në i herë, me mu kurrë. Me, Po Grece, Eh, fali me se kote Grecën Kozak. s'jam zi në Hajde, herë, me hajde që futu live ti o Grece ta bëj muhabet tash. Hajde futu live ti dhe bëj muhabet serioz, pa u shajt, pa u ngec me njeri, Nuk kam, edhe ta shohim, ta shohim sa e ma audiencën. a kena bas me çfarë dushti? Jo, Po vlla, tani po e, s'boni gjo, debat, o Greca, drejta, tani audienca, ja se vlla, thashë gjo iku. mua, ku- Audienca, për shembull, Zio, unë e kam pa, jo se du me e mburr. Unë i kam pa të gjithë, o vlla. Zio bishe, edhe me bë i koment pa shajt, fut blok për kokë familjes. Kurse audienca normale o bishe që jetu bë muhabet, mund ta kesh 2000, 3000. Aty duket që e ke tamam. Jo, i kur, a kupton kur ti je të uzi, nuk Po. ka audiencë, por çfarë? Një nuk ka- sekond. Ajo Po, është fan për momentin. Kur, Po si A kam do- 2000 do dhe- followera, Markos. po, Më flasim kur me adresat Po, tona, Kozak, kur jo me adresat. do dhe do dhe material publiku vlla. Po nuk Po s'pate material Po qa material, o bishe, nuk fitoj gjë as nga sherri, as ato. Unë sa herë kam bërë sherr, as jes kam fitu lekë shumë. Jo për sherrë o Kozak, unë them materiale me tregu histori, gjona me qesh njerëz me Të bënë jo, gallatë ka e gjë. njerëz që kujtojnë Ore, se ke zihemi kënaqur për me lekë. histori. Më vdek familja, re. Disa njerëz më kanë thënë, jo se ziheni për lekë ju aty. Qa lekësh e, na sha tjetri nga rëp, të shoku, si, si s'do shak. O rop në në motë, respekt o vlla, trujt zoti. Dëgjoj unë, vlla, unë kështu e mendoj, vlla, mendimi im nuk e di, por se si e mendon Vlla, Greca. nuk puna e di. është kesh audiencë, a kupton, duke Ta audiencë të pastër. Tamam, vlla, vlla, të pastër, ajo është audienca, vlla. Se tani hysh bësh sherr, tani hajde zihen na bash ne. Po është kardiqe, shkon lajmi 3000 veta, 3-4000 po veta, çe, o, vlla. to, 5000 veta. Kot. Nuk është audiencë që të qëndrone. A ka pas Gucci nga 40000 veta O live, rop në në 50. motë, o ba blok me raketa, qa po ky më plak, si e ka terezi ky? A O ka qa ka bo me rop shtëpie. a ka pas Gucci Jo lekë 50. qeras, unë o Kozak paguaj qeran, o shoku si e ka terezi. Ti po ka 500 euro reklamë, unë jam shtëpi këtu me, me braçolet në kohë, mo shoku. Kur Po, doje po, të shisje, po, po. kur doje të Do shisje, doje të shisje mallti më vllai. Vdek të familja s'kam shit mall o shoku. njeri Doje të shisje mall djali, po në kot s'ke rati e bishës. Po shok kam net me çun me njerëz valla, jam Po Ja, le ja, ka ja, ardhë ja, ky ja, aty ku ke neti pa çunë i copër. A fillu t'ju të dy tani. Me rëp shpije, po të njofim ne ty më bishë, Mos u ti je qajesh e i kokot. me rëp shpije je përziti se të njofim qa tipi je. S'ka nejt bytha me pa ven, atje venin tat. Po valla, un kam pi, po për çis kam shit Do me. vllai im, nuk po them që ke shit, ti je përzi pa dashje bablok. Unë e di që je koti, po që të ka hërë bytha me e marrë në i copë me edhe në njoni dhe ke bë. Jo, s'ka shanse. Kur nuk e bëj atë punë. Mos kallëzim krimi pra, ke qenë aty mbrenda te shtëpia dhe nuk e kallëzu. Po vlla, unë nuk jam nuk jam spiun, o shoku. Po unë pra, po çunat nuk s'ka është e pas ligjshme tu që të pi. rrish në atë Po, ambient vlla, shtëpie, kështu Unë është ligji. çunat si mu më kanë thirrë për qef si personazh. Unë çunat si kam pas. Po pra, po nuk ka qenë ambient për qef, se aty ka pas shit drogë, o bablok. Ndjekje ka ka radhë Po emrin pra, e mua, u ka unë shit mua drogë o shpiti. zemra, u ka shit drogë aty dhe ti nuk duhet të rrish Po aty. s'më intereson mu qa shitet, o vlla, unë kam shku për qef, unë kam marrë të ty për qef, Po o vlla. bishe, Po, ky po ka jo shit pra se drogë, nuk hajde, është po, qef, nuk është qef aty o bishe, është shtëpi që po shitet gjona, ti je Po koshient. shoku, unë kam net me tjerë, kam net në shtëpi tjetër. Po, në po, Francë, pra, që kishte po, vrarë po. rrok, po shoku ishte mas I përi, krejt e emrin- shtëpia emrin njoni ti internet. që ka arsenal armësh te shtëpia, një 10 ditë, 15 ditë, të vëzhgoj policia aty 15 ditë mren, edhe shife ti, a ishe rasisht, a si ishe rasisht. O vlla, po unë justifikohem për TikTok, Po, po mirë. vlla, unë i kam gjithë live të regjistruar që unë kam qenë filan, kam qenë në live valla, du kam dalë qytet. O tu vlla, fut sa live. ditë ke nejt ajo shtëpia ti? 20 ditë kam net, në Itali 20 gjithsej, ditë, ajo po, shtëpia 20 ditë 20 bishe ti ke qenë nën vëzhgim, hyje ditë për ditë. A Po. kupton? Po pra, po të ajo shtëpia aty po shitet gjona, po bëhet pisliqe, si Po nuk që pas ke duhet lidhje. mua vlla, se unë s'jam marrë ma Po pra, punë, po vlla, në unë qoftë se e di nuk do me duhet dalë ti në vlla, se moment që kam- ti e ke parë këtë gjë duhet i ikësh, zhdukesh, mos shkosh më aty. Ti e ke parë dhe ke vazhduar prap duke shkuar dhe quhesh bashkëpunëtor. Po s'kam pa gjë më vlla. Po si s'ke pa ti më bish. Ke pa ti. S'kam pa gjë vlla, ta kisha pa kisha ikë vlla, po unë ika se kisha punët e mia. Po, po, Kaq, unë- bish, Edhe po ike. të kisha shku për të punu, s'do punosha 20 ditë. Po shoku, bish, ti rrisha- ke nejt atje, ke pi, ata të fusin bashkëpunim. Thuj qa dush ti, jo po... Jo, vlla, jam dakord që të Thuja fusim bashkëpunim të gjykati shik, thotë është ajo, faji im, po nuk është bish, faji aty, thuja është faji im që unë gjykati shkova thotë, ta nuk ke, nuk të jep njeri të drejtë flasësh ish po flet me mu. Në di valla, se unë kam folë edhe me gjykatësin, Po, do po, tregohen, ti nuk po mas bishe, fol do, thoshte. do ikësh do folësh mbrapa 3 muajve me gjykatësin atje. Kupton? Kam që flas më me gjykatësin, valla, kam E, folë me gjykatësin, unë ka- kam thonë që unë Mhm. unë kam shku për qef, valla, jam Po, merr po. me rrjetet sociale me Nuk e TikTok, di, merrem me thot ai, këtë sa të hetojmë, je në tim, ik atje. Po unë të shik kanë nxjerrë valla, se unë i bona 6 muaj burg, a Po, kupton? po, pra, i bone 6 muaj burg ti, pra, po. Kështu pra, ha, po shkove bishe, ik, ore shumë e thjesht. Shko te shtëpia e njonit që ka arsenal armësh. Edhe policia po e ruan atë. Ti ke 20 Po pse ditë ti mrena s'ke atje nejt duke me- nejt o, me vlla. atë. Vjen s'ke nejt policia, me arreston ti që kam- shtëpinë, quhesh dhe ti bashkëpunëtor, o bish, thuj gjithë Po, ditën shoku, ti, jo. Një sekond, një sekond, pse s'ke nejt ti me njerëz që kanë vrarë robë, valla, që kanë qenë asmërist, kanë thirrë për qef? Është tjetër gjë ajo që është në Po, asmëri. jo, më nuk o tjetër gjë, o, valla, ne të kena Po pra pa, kam policia, shku kam po, nejt te i shtëpia orë, kam Filanit. pi kafe, Ai kam është hëngër pasmëri, bukë, kam thot. ik o zemra vllajt. Po pra, ai është pasmëri, dim ne thotë i ke çuar në Po pra, gjë po nuk tjetër, kam nejt ke marrë 20 një gjë. ditë me atë, o bish, nuk kam nejt 20 ditë me atë. U kam nejt 20 ditë, unë ashtu rri në përvene, valla, nuk kam nejt Po në pra, Francë po, 20 ditë, po kam pra, nejt 20 ditë po në pra Korçura. zemra vllajt, po pra, po e ke hëngër pra se ke nejt atje duke u bë krim. Edhe unë po të rrije me i vend që është u bë krim dhe unë do ta haja. Ai lesh të bu po se. Ti nuk është se ke shku një orë, edhe prap Dal emrin Itali, o shoku shumë shpejt ke për të arrestu. Mu më rrën karin se unë... Po shoku, ti ke ardhur në Itali, ka ka dalë ke definitiv për të bërë, o shoku. Do vinë të të marrë. Unë kam hunë para... I, i muj isha në Itali. Hape lojën trap, Kujdes hape për tani da shive live, me se shtëpi, tre o, veta tre, kam gjysmë live, gjetë, çuna. Dek familja. Ti dhe shive no Po çuna, tre veta kam live. Fisha. Hape live me Po kujdes se tre veta kam, Po hape se vinë njerëzit o shoku, hape, hape, hape. Përndajeni hape, pak, lidhe, tre lidhe, veta lidhe, live, shia Po ti motre. rop, po ti rop non e motre, o pa blok, lidhe pak. U Alex Si Visha. ka mundësi? O Alex Visha, kundra vllajt Po qatë të mërzit për Aleksin se e kapi, e kapi kështu, e kapi pa dashje se Aleksi e gju për mu nuk e gju për Po për ziva, kundra me e gjujtë. U gju kundra ja filloi ky. Futja o rop nën e motër. Lidheni shivën vdek familja tash i ora 3 gjysmë mëngjesit. Hajde, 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 Ardysh. Ori Zvan, që ku erdhi Zior. Alex Karderi. Po çuna kifti pa për Mërzitën ty, Zion kifti në pa për bëri ty. karin, iku fare. Hajde, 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 hajde. Si ka mundësi tre veta live unë më burë, shia, rë. Ora 4 e mjesit, tre veta live, s'kam pas më një Po jetë ça tre veta live o vlla, ke marru punë o kozak. Tre veta në herë, s'ka ndodhë në herë, s'ka Tara, bo vakir. Si ka mundësi tre veta më burë? Rizvan. Po çuna like share, like share, ma lidhi pa kozakun tash i hoj 1200 veta. Po çuna, vdek si ka familja. mundësi? Am, am ka ngec live janë tre Po veta po ka sak. ngec, po po ka ngec. Ja prit prit se erdha kozak. Po çuna Eh? herë dysh. Poli loje so kozak, e live. Poli loje, se se herë tresh, herë tresh, herë tresh çuna, Si herë ka tresh. mundësi tre veta, mos kish ndodhë në herë. Her tresh, her tresh, her tresh. Ma lidhni pak në dekt familja, lidhni pak. O çuna, sa veta janë, komentoni pak se më kanë ngec tre veta. vë. Boni gati lule çuna, her tresh, 70 pikë, 70 pikë, 70, 580 veta ke, o, pse mashtron o burr? Sa kam? E, 580 ke. Po jo, mos ka shans. O shans. çuna 70 pikë, 70 pikë, mos bleni me Janë rëfshmi, nxjerr mos tre veta, o bish. Gjashtë. 70 pikë. Qa thua? 70 pikë o çuna, ma E, plotësoni këtë herë 70 treshin. pikë, gjuajnë e njënin një kapeler. Gjuaj me i kapelin e njërin 70 Gjashtë pikë. veta po, po. pas kam marrë. 7k Kozi Life thotë. O inshallah ka 200k o burr. O çuna 70 pikë, 70 pikë, 70 I pikë. ka mundësi gjashtë veta. O, 70 pikë o çuna, mos e leni As na morën në qafë. 70 pikë më burr, i ka pele, o çuna, i ka Gjashtë pele. veta ke. O uzer TT. 70 pikë, Duhen Ramizi, njëri o 70 nuk duhen pikë, lule, gjithë. duhen 70 pikë, o çuna, duhen lule më burr. Mushe më njoni këtë herë treshin, më burr, ta lidhim herë tresh më burr. Mo, o big man. Kush e gjujti? O GK-ja, o Bablok. Ai, Faleminderit. leshtë, sa kapëm herë tresh më burr. Do na follow bro. Ke dy fishin, thotë se 600 ka, po mirë. Qa biznesi kisha ti që më shkruan Ec, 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 ec. E, c, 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 c. Hajde er treshe. Ta kam lidhë shive në o kozak, ta kam Ta lidhë ta shive, o lidh çuna, shiva se lidhë një në pak, në o mote çuna. të gjynë njëni. re. Mos më Rëf detyro. shpia, gjune në i bab blok, ne kam të lidhë sot me rëf shpia. Hajde, hajde, hajde. Gjymën e njënin në tresh në i gjërë, ta lidhim. Byt tani me rëf shpia, o çuna, puni like, aktivizoni pak A ta ke çojmë fol me 100 atë k like. deluxin, më? Kam fol, më, por kam fol. E pse kishte denoncu Grecën. Pa nuk janë gjona të mira këta, por nuk bëhen këto gjona, po nese, vari lesht, ai ashtu e ka, dje ashtu e ka bosa, është ndje i presionuma, kupton, po gabim ka bo, nuk ka bo mirë, edhe pse fal bukës që kena hongër nuk bëhen ato gjona, si me denoncu unë ty tash. Ne kena hongër bukë valla. E kupton, vari kar me 10 me 10 muhabete që kena hongër bukë me denoncu. Unë më mirë vit takoj valla përballë, them valla çka ke valla, ti mbyll këto muhabete çka valla i ke. Rri shih punët e tuaja, unë shoh punët e mia, të jap dorën tim, punë tatën, punë time. Pa ai nuk është ashtu, e kupton, është tip tjetër, secili ka tipin e vet, e kupton. Nuk kam koment vlla për këtë pjesë sepse është nuk e di se si i kanë marrëdhëniet, se unë kam qenë brenda kur ata kanë nisur gricet me njëri tjetrin. Me kë rrien vë më shejk? Po, kam net me i karter më në shtëpisë. Nuk e nuk du t'ja përmend emrin. no. Më vdekshin ro. Pastaj ndrova dhomën, i kam me i çun me i Kelvin, Kelvin Strati, me i shokun tim nga Durrësi. Pastaj nga aty ndrova prap dhomë se ja lirova njërin që ishte mosh më të madhe se erdhi e do të më net vetëm, se s'risha dot vetëm, shkova me i shok tjetër pastaj. A do si ndroshe dhomat aty, por s'u dishe mi shkoshe ai se thoshte se më tha i shok hajde tha mos rri vetëm se iku doli ky Kelvi, isha vetëm. Tha hajde këtu te dhoma ime se ishte më e mirë dhe ja lash I dhomën. marr dhomën shejku të tha. Ja lash vetë për kokë të familjes, Ta bravo kanë tu. marrë. Ja lash vetë por se unë shkova te i shoku se kishte dhomën më të mirë, valla, kishte për të gatu, kështu e enë gatimi, gjona tha hajde rri këtu. Ti thash unë hajde ti këtu, po ti thash ç'të do bëjmë atje, tha unë e kam rregullu dhomën. Se kishte shumë dhe shkova te ai, ja lirova dhomën atij. Do vetë marrë me llafe, thot njoni tu më shlojën. Unë ja lidh zhivën këtij do shok, po unë e di këtë çfarë është ky burr. Unë e di. Lidhja, lidhja një zhivën. Hajde, hajde, hajde çuna, quni në i gjërë. Rrof shpie po pat, inshallah s'ka ikë ai ti- ai. Ja kanë marrë jo Ishte një një herë, që pesë quhet herë adresën thot njëri e me rrof bishe. shpie. Që rrini në Itali, e kam follow këtë, në burg. Ta thot? Ja kanë marrë jo i herë, dhe po pesë herë. Dekshin rob jo bish. Unë ja kam çu për O respekt. KK, o pa blok, mos e le edhe pak, edhe pak, edhe pak. Bravo, win, ta lidhi zhivën, o GK. O GK, ta angsha zemrën, shumë faleminderit. Çfarë me lidh zhivën ti alla për 20 pikë. Më vdekshin rob ta lidha zhivën. Po çuna. Po çuna. E ti gjenerun sheikun në bishe, lidhën. Po çuna lidheni pak zhivën 1100 Po veta. sheiku, vetëm ti kesh pëtu pa u rraf nga këta TikTokut, a? Më rëf shpie, dhe unë kam shpëtuar, po afër kam ndonjë dajaku, dhe po më sillen nëpër Vetëm sy. ti kesh pëtu, bur, më rëp shtëpi, s'di si kesh pëtu ti. Dhe ti more për Jam koti. Dibron, jam jam Dibron, jam Pjellone, i More, ruam more dajakut. herë për kotër. I ruam dajakut kozak se të rrafin njerëzit më rëf shpie. Unë se, se di kur të më vjen ajo dita që të më rrafin, po i them, i bëj thirrje aty që të më rrafin, mos më rrafin shumë. Vetëm ti Ja, ke pëtu pa u po, rraf po, zemra. Po kozak, mund duhet gjithë më rëf shpie. Janë rraf burra e burrar. Po jo, jo, rrifesh alla, po të bosh tjetër për bosh të rrafin. A disa tipa diun që janë rraf, Edhe ata, po që nuk nuk i rref di njeri, njeri. po, e kupton. Disa njerëz diun që janë rraf, vllai që nuk i di njeri. Burra e burra. Shmangësh gjona të burr. Du u rrafër, du u rraf. Shpullar. Po kozak, unë jam zi me njerëz, po jo Por për tu, probleme o po TikToku. them. Jo, jo, gjo, ta them Po vlla, jo, bishe unë e tu ta pranoj fut shumë se unë shpull, s'bëj kot. gjo, gjo. Tu ta fut në shpull, tu i kthy dhe faqen tjetër vet. Po vlla, e di, i sekond. Un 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 jam zi kur s'ka jo për rrjetet sociale, o vlla, jam zi, kam gjujt, kam gjujt, kam rrafë. Rrafë të shoku. Nëse na për hekri. Po për rrjet për O rëp TikTok më jo. shano i rëp gabu moshe ik pasha kokën e familjes të rrjepin gjallë pasha kokën e djalit. Unë, o shoku, sa të kem të mretin e bixhozit, unë se kam shok, s'më rref njeri, se i nxjerr këtë, i them rrifni këtë për mu. Sa të kem Ledo Muçaraku një, edhe këtë dy, i E them kanë ti ta rrafur dhe ku je, Muçarakun, e, a se di. ku je, i them Ledo Muçaraku, ku je mreti i bixhozit, të rrafin një për mu, se. O, dy lule, o çuna, dy Dy lule, lule, dy çuna. lule, o karderra, lidheni pak, fuli pak loje, o kozak, leka ka rraf, kësë ka rraf, o burr. Nuk ka rref njeri nëse s'merr njeri me ne, o burr. Oj, lesh. Njëri tha po do të vras, po kush harxho pluma për ne, më shoku, po hajde. Shkoj të kalbën në burg ai për ne, hajde shoku, hajde. A di ti o shoku i rrafja sot me rob shtëpie. Po të rrafin e të rrafin, po të rraf, të rrafin me kapuça bëjnë pidh me rob shtëpie. Po s'ke shajt në njonin ti se ta tregoj unë. Ke qenë ti Shaj, në top unë, shaj, list, ke qenë e di unë për të rraf fort. Kam qenë top list, po kam shpëtu ika, u Po herë largova. kam qenë edhe unë. Herë dysh. Rob shtëpi kam qenë herë top list, maj mend dhe unë, po ika me stil. Ke qenë e Ama bishet, krau. të kam thënë unë. Ik, atë moment kam thënë ç'a duhet. Poro, me rob shtëpie. Po o tha, po ti je edhe pjesa më po Mileti, no bishet. Ma ndër gjonave. Respekto veten tate. O GK, respekte. Ti Ti kam si katër veta live me qia rëp. Po pra dhe unë dy veta live, po Ti çfarë ke skanon me herë O kjo, çuna, boni kesh follow katër veta gjithë, o live, çuna, ora katër 27 mjes. follow, unë shatë zemër. A da e lidhemi çik te Kozakun, më për tash i çora Ja, të bobat rast, Amerikës atje. A do kapim në i bilet sot? Qa bilet e zemra? E, më rëf shpije. Respekte për tëmë të tovën o bablo. E iku o bish atëherë, ku ka pas kërku me qerime, po. E mbylla si muhabet po futa atë robin e diti atë që ka këput njerëz. Unë, valla, unë kur jam me drejtën time, bjen e njonin qaf, i kam ja dy tre veta që Pa ti marrë për jermë she iku, o vaj. Pa të Po çu. vlla im, ata më kanë thonë mu vetëm mos i bjen njeriu në qaf se s'kemi çaj bëjmë, ma kupton se janë me drejt. Po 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 s'ra njeriu në qaf, vdek familja bo zile kur dush thon. Edhe i shkojmë ku ku të doj palla. Se unë nuk bëj probleme, o vlla, kupton, unë i mundohem i shmang problemet, se problemet nuk janë gjëra të mira, se si dihet si marrin gjëra. O vlla, se të rrafin është mirë, po të jetë fut tjetri thikën, vdes në vend. ere. Di di të kap ta fut tjetrin thikën, nga mllefi që ka për të rraf. Të rrafin sa të rrafin, të fusin thikën, sht, edhe mbarove punë. Më rëf shpije, thjesht do të më urujt o kozak, se rrjetet sociale janë për t'ja shi familjen o kozak. Më rëf shpije. Jam për t'i shi rob të burse, e ke, dhe unë jem gjithë paranoja dha, dhe kur del në rrugë, për të më del e pidh motre, shia rob ngecesh, për t'ja shi motrën dha, është e vërtetë o burr. Është paranoj fama dha, është për t'i shi motrën. E ka, o dha, se ti ndoshta s'ke shajt njeri, po del e njoni ngecet, o dha, ka dhe dhe rob që ngecet. Dur më ngec, ka një natë, dur më ngec. Budallej sa dush o vlla, shia rob. Goja vlla për shpina dap tamam. Qa kozaku, ore, është shi. E, po ke marrë shtëpi tjetër e qa mora vesh, nuk ke marrë shtëpi Po tjetër. bishe kam marrë dado në shtëpi, 24 orë. Kam marrë shofer E, ku je tajlandez, kozak braçi, 24 me orë. dado, me gjona. Tani do hap biznesin më të fort, do hap dhe një biznes shumë të thjesht, makina me qira, një 20 makina, po do hap biznesin më të fort që ti nuk e imagjinon dot se çfarë lloj biznesi do hap. Po nuk e tregoj derisa ta hap. Po vlla, unë un ty ta kam thonë që kur hapi biznes o kozak, e mos e hap Ore, emrin tat fare. biznesin që do hap unë nuk do ta besoj një, një, asnjë në Shqipëri. Hapu për vlla, hapu më rëfshi, unë bo.